Studentët e Universitetit të Tiranës dhe universiteteve nga qytetet e tjera të vendit vazhduan sot për të katërtën ditë protestën e tyre në përpjekje për të ulur tarifat e studimit dhe për të rregulluar kushtet e jetesës dhe të studimeve. Studentët thanë se tarifa për provimet e mbartura ishte rritja e fundit që u bë kostove të studimeve të tyre dhe kjo i zëmëroi aq sa i nxorin në protesta, por në fakt janë edhe një seri kostosh të tjera të papërballueshme gjatë viteve universitare. Sot ata u mblodhën në sheshin Nën Tereza para Universitetit të Tiranës dhe më pas u zhvendosën para Ministrisë së Arsimit, duke vazhduar qendresën për kërkesat e tyre. Ata refuzuan pjesëmarrjen e grupimeve të ndryshme që ju afruan protestës, por ju dhanë mikrofonin pedagogëve të tyre. Protesta vazhdoi edhe sot për orë të tëra nga mëngjesi deri afër mbrëmjes, si edhe ditë të tjera, ndërsa mijëra studentë sfiduan motin e keq me të ftohta dhe shira. Ata këmbgulin se kërkesat e tyre janë të panegocueshme dhe krejt realizueshme. Do sa ta thirrnin përmes pamfleteve të tyre që ministrja Nikola të dilte në bulevard, kur ajo doli vërtet i takonte, protestuesit u revoltuan dhe nisën thirrjet se nuk kanë çfarë bisedojnë me të, por presin vetëm plotësimin e kërkesave. Ministri i Arsimit Lindita Nikola dhe kryeministri Edi Rama kanë shprehur gatishmërinë për të takuar me përfaqësisë të studentëve protestues, por këta të fundit këmbgulin se ata flasin një zëri me kërkesat e tyre të listuara dhe se nuk pranojnë që grupet vogla të tyre të hyjnë të bisedojnë nëpër zyra, ku edhe mund të kompromentohen së bashku me protestën e tyre, e cila tashmë po mbush javën. Gjatë ditës së sotme protestuan për të tretën ditë edhe studentët e Universitetit Luiq Gurakuqi në Shkodër, nëpër krajet të studentëve të universiteteve të tjera të vendit. Në një mod të ftohtë dhe me shira, studentët protestuan për 2 orë në sheshin Dyprilli përpara rektoratit të universitetit, duke i bërë thirrje Ministrisë së Arsimit që të plotësojë kërkesat e tyre. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.